Pensionistët në qytetin e Vlorës vazhdojnë ende të kryojnë mjediset e tyre për të kaluar kohën e lirë me mjete rrethanore. Pensionistët që gjenden këtë të ende në lulishten pranë Universitetit Ismail Qemali tregojnë se vazhdojnë të luajnë në kushtet të mjerueshme me karige apo stola të thyrë të marrë nga banesa dhe me tavolina që i kanë sajuar vetë me mjete rrethanore. Ata thonë se kërkojnë më tepër vëmendje nga pushteti lokal duke ju krijuar një mundësi, një ambient të përshtatshëm me kushtet e duhura ku të kalojnë kohën e lirë. Pensionistët thonë se kërkesat për të patur një ambient të përshtatshëm, argëtimi i kanë shpalosur shpesher në shumë institucione lokale, por deri më tani nuk është bërë asgjë. Po, halëgji jemi, kështu që nikë zgutë, që do bëjmë? Jo, qasë për, qasë për. E si është të lozë që të kushtë? Lozën, pale ke lozën shumë, shtu në konë. Eshe vetë mja mundësi për taluar konë e lirë. Po, po shkove në detë mundë mbytër, shtu që... Nga kjo stres tani që duham të shpëtojmë neve, vim këse asemi këtu. Pse me im pension 100.000 lek në muaj, të rrim në shpi stresuajmi, si procent do të kushtet gjitha. Adje. Tani ti vjen me intervista, ti e ti më mirë nga mojë të punë. Jo, unë marë intervista sepse ju përkohë gjesh... për para disa kohë që do të bëni tavolina, do të bëni karike, shiko, stola. Ky popull ka 200 vjetë që po gënjehet. Nuk është puna se ka 1912. Ka dhe një për para. Po gënjehet, gënjeshtra dhe vetëm gënjeshtra. Unë ngopëm, po vjellim nga gënjeshtrat. Edhe ushqim për po nëzirim, gënjeshtër është. Nuk e shpesë të përmisojt një ta bërë. Masë të përmisot një ditë, po neve do kemi ikur si brezi pensionistave. Po negative e shumë. Njerëz më shatarë doan të ullin të gëzojnë. Ditë të ikan të shkutra. Ku ka? Ka këne s'ka me ndërë ku të ven një banjë të. Shkojmë dhe këto stolat i keni për shumë e mjetë. I bim vetë, rinë vetë qarë do bim. S'ka në një. Pa duhet këtë stola, duhet këtë. Po duhet të këtë, kushtet një banjë për këta asë gjithë tjetër. Vinë ka që më shatarë këtu qërinë. U premtuan që do bësh një stola, do bësh... Pa, zdi që farëm, kur të vinë t'i bëjnë, dash t'i bëjnë dhe një. Qa do bëjnë, mosha ikën për të vete. Çdo ditë, në këtë lulishte, mblidhen me 10 pensionist të cilët kalojnë kohën e lirë duke luajtur domino, por edhe letra. Më parë, ajo është titulluar si lulishte e shkrimtarve, për shkak edhe të afërsis me Universitetin e Vlorës. Sot ka humbur çdo vlerë, si rëdhoi e mungesës së mirëmbajtjes, por edhe investimeve.